Kështu e vdonë kjo dunjo. Një herë vjen kadal, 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 e lind. Tonë nga dal, nga dal, nga dal, të pritin ti e baba dhe nona, 22 vjet. Interesant, ke dallim shumë të madh. Për kanderi ke dallim shumë të madh. Vici për di muj hajnë pazar 400 kg, 800 mark. Për një mëtë mëtë kalit halkën, edhe në kjerë, 1500 kg kjerën për peze. Ama hajvan. Mu për ata i duhet mu rritë ma shpejtë, se ti je unë dush me hongër ata. E ti rritësh kadal kadal që nona me ti e këzot, baba me ti e këzot, vlau me ti e këzot, motra me ti e këzot, të rritin 9 vet, 12, 15, të bojnë ato 20 veçarë të të përkun, edhe të të limu, ato të dojnë shumë. E di shka e kanë qëlimin, ato të dojnë shumë që ti të bojnë burë, bolë më të dojnë kur di bajsh 20 veç, ti ke hetë kadal bolë. Kjo arte kria e lugit mullinit. Shti dush me hetë pak ma shpejtë. E do një herë, e lip ajo për situate e dashur, dhe një herë lip që ti kalojsh edhe ka ajo qim ka mund në fund lugit mullinit për ta fjell gurin. Për ta fjell gurin. E i guri pas taj rezultate ati shka është mil, i blujtun, i bom hadhër për me hongër, e ka emnin lirin kur si në gjamiës, jeton ti i knashur, jeton i lirë. E nona baba pëse të kanë rriti? Me të martu, që shtu e dimna? Me të martu, me marë nusën, me të vesh mirë, me vesh nusën tonë e mirë, me të qubë e shëtit, të në ti me marë nusën, me shku në deti, kanë shku në deti në lëqin, ale zut nga zetë, kanë njësë me shku në lëqin në deti. Po ju kanë dalë ato vlasë një nudha, që ju kanë thonë ative, asë një marë otë, ju ku po shkoni për në lëqin, për shka e kelja, për zora, për qepa, Allah kanë thonë për zore kemi. E pse marë për zore, tha? Po po dhem. Po kjo qetra ka, po dhem. Do me thonë njonit asë midisis po banë me idhim të burra. A njonit po të banë me idhim balë edhe gjikësi. Ja, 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 kësa i thënë paradoks, kësa i thënë kundërthënje popullorën me zveti, si u bënë kështu. Njonja një grue po banë këtë pun, një burë me grue po banë këtë pun, e nusën, shtjash, nusja ka arë prej kohës misistikës, prej misisipit e ka edukatën, duhet me e qu nusën ndete se i kanë premtu kure kanë zonë, mësitit i kanë thonë kalëzoj se nëse na i jetë të parën verë nulqin e qujmë. Qujmë nulqin, e qujmë kumbag, e qujmë në silivri, e qujmë ata në erdek, e qujmë kavaklë, e qujmë ata në bajram kala, e qujmë me shëtit, e qujmë ndete, na nuk jemi si ato të mshëltit. Në nuk jemi si ato të mbyllëti që ka i kanë futë shamijat grije, në jo, në ime të mancipum, në ime të mancoptum, cop-cop jemi nashkojmë. Voj nderuar i gjemot, ku ash Allahu edhe dini ati, ku ash respekti ative që i porrin balp, ku ash respekti ative që i porrin shije dhe lukë me cull, ku ash respekti i grave që i diqen për ullë, ku është nderi ative nonave që i vdicën në malsinë e tropojës të, ku është respekti ative që u vranë të e ka përsi kufinin, ku është nderi, ku është respekti, ku është në gjallënia, ku është shpirti, halan deti, apo, e në këtë botë më mërë menja, se ma shumë se unë që kam nevoj për zalën e dunjohës, nuk ka kushi nevoj fare, asë një njëri si ka problemet e mija, mjekët janë bimë të mlajtë se asë njëri si ka problemet e mija. Po nuk po më do të menja halasa në shbakti, nuk po më do të menja pare. Për shkëndeti? Në lëqin për shkëndeti, apo? Me u razit, shqipë për e tham, me u sënë qatë. E unë të porosis një shka, mos haro me morë një gjoja ka emni në zonën kreme. Kreme e dilit. Mos haro një zejtin e ka emni në gjuhën arabe e budab. Zejt e budab e ka emni. Zejtini altonit, shif, për me u li me ta e me u boj i sarit si dili. Allah i ta bof rakin e likurës, ja rabbi. O popull, o musliman, o besimtar, o vlezër, janë ditat e mendimit të mirë, janë ditat e mendimit të drejt, janë ditat e trezimit nga gjumi.
Dhe po na han ujku ka një thop. Po na han ujku ka një thop, ka një thop. Mu pëndokë se populli jonë do të bindet kur ta han uki thopën e ati. Ha, do të thëve njoni për i neve. Edhe mu e më nxiti për kome me thojt mishkulli. Qatë herë do t'i doke se duhet me i dhimt. Jo, jo, jo. Jo i ndëruar i gjemot, jo. Neve likura na ka arte qafa. Neve na ka lip. Neve likura na ka arte qafa. Preja dit kur sërbi e mori nusën gjilan. Edhe e majti tri dit e pasta e prun. E majti tri dit e pasta e pruni. Për këtë fjalë kemi folën këtë kursi qa para 5 viteve. E majti tri dit ata e pruni. E qoj të vorra të gjilanit aj. E qoj të vorra të gjilanit edhe e soli prap. E majti aj sa doshti.